إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فلندريمي تكون الله عز وجل برمرسيت dhe dhuntit e begatit që vazhdimisht na dhuron dhe na gëzon. Kurse salavatet dhe selamat ja dërgojmë njeriut më të zgjedhur mbi sipërfaqen e tokës, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me të drejtë deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, xhamatlitë e pranishëm, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Në dersin e kaluar, në ligjëratën e kaluar, kemi folur për përqendrimin në fenë Allahut Azza wa Jall, ku kemi përmendur se Allahu Subhanahu wa Taala e ka cekur në librin e tij se e ka vlerën e madhe dhe se është prej shtyllave të Islamit që njeriu ta beson Allahun Azza wa Jall dhe të përqendron në fenë e tij. Dhe se Allahu Subhanahu wa Taala ka cekur në dy ajetet në suratul Fusilat në suratul Ahqaf, ku thot Allahu Azza wa Jall inna alladhina qalu rabbuna Allah, ku thanë që ato është Zoti jon Allahu, thumma istaqamu, pastaj përqendruan në fenë Allahut. Allahu Azza wa Jall ju ka premtuar atijet e tenezzalu alehimul malaike, ju zbresin ative melek të Allahut Azza wa Jall, i përgëzojnë me xhenet. Dhe në momentet e vështira, në momentet e varrit, ku njeriu është në situatën më të vështirë, Allahu Azza wa Jall i çon melek apo stafat që ta përforcojnë, që ta shoqërojnë dhe që t'ju thojnë mos u mërzitni, as keni çka të frigoheni, për shkak se Allahu Azza wa Jall ju ka shpërblyer juve me xhenet, se për shkak se ju keni qenë besimtar dhe keni përqendruar në fenë Allahut Azza wa Jall. Sot ne jemi ata të cilët do t'ju jemi me ju dhe derisa të hyjnë në xhenetin Allahut Azza wa Jall, kur ti përshëndetin melekët, assalamun alaikum tibtum hum fiha khalidun, paqja Allahut qof mbi ju, ju do të hyni në xhenetin Allahut, do të jeni përgjithmonë. Mirpo, problemet e njerëzve në përqendrimin Allahut Azza wa Jall janë disa, dhe për atë kemi zgjedhur një temë tjetër e cila është pengesat në rrugën e përqendrimit, ku shumë njerëz fillojnë që të udhëzohen, pastaj pas një kohe devion. Ka prej tyre të cilët thotë do të falem, fillon të falet disa kohë dhe pastaj largohet. E ka prej grave të cilët mundohen, të cilat mundohen që ta praktikojnë dinin Allahut dhe thonë që do të falemi, apo fillojnë të falen edhe kanë dërmend që të mbulohen, pastaj ata shmangën nga ajo bindje, nga i përqendrim në fejnë Allahut dhe zbrapën. Ka prej tyre të cilat mundohen që ta fitojnë malin, apo atë pasurin, atë trektin halal, pastaj fillon që të dobësohet imani dhe fillon që të shtin në pasurinë e tij, në familjen e tij, mal halal dhe mal haram, ku nuk i përmbahet dhe nuk ndodh përqendrimi. Ka prej tyre thotë që unë me kohë jam të munduar që të jemi përqendruar në fenë Allahut, ashtu siç e ka thënë Allahu Azza wa Jall në Kur'an, dhe ashtu siç na ka udhëruar pejgamberi alayhi salatu wassalam, që e ka pyetur ai sahabiu, ka thënë më trego një thënie që nëse i përmbahem asaj thënies do të jem i përqendruar në këtë fe, apo diçka e cila është shumë e madhe që do të bazohem në ta. Thot pejgamberi aslam, kul amantu billahi thumma istaqim, thuaj besova Allahun dhe pastaj përqendro. Sepse njerëzit pra nuk përqendrohen në fenë Allahut subhanuhu teala. A thu vall, ki dini jon është aq i rëndë? A thu vall, Allahu Azza wa Jall e ka vështërsuar dinin e ti, apo e ka bor aq të rëndë dhe e ka obliguar njeriu me aq rëndësi që nuk mund ta bart? Allahu Azza wa Jall thot la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allahu nuk e vështërson tepër njeriu se sa mund të bart. Më thonë ki dini Allahut është shumë i lehtë, por se janë disa pengesa që njeriu
e nxjerrin nga feja e Allahut subhanahu wa taala dhe bëhet shkak që njeriu të merr rrugën e devijimit. Është interesant sepse kjo feja e Allahut azza wa xal kërkon që njeriu të jetë stabil në këtë fe dhe të hecë drejt rrugës e sirat al mustaqim, se siç e kemi thënë se njeriu e lut namaz Allahun azza wa xal që të përqendron në rrugën e drejtë. Është interesant një ndërlidhje pse është quajtur sirat al mustaqim, rruga e drejtë, po ashtu edhe ditën e kiametit është quajtur rruga të cilën del njeriu, kalon mbi xhehenem dhe del në xhenet, ose sirat al mustaqim. Është rruga apo rruga e siratit e drejtë që e kalon, do thot njeriu, do të thon prej vendit apo prej xhehenemit dhe kalon në xhenet. Ka siç kemi ndëgjuar në për hadithe, në për transmitime se ajo rrugë, ajo sirat është një rrugë e cila është më e hollë se sa qimja e flokës, është më e sprecë se sa shpata dhe është një rrugë e një sprovë e madhe sa do ta kalon njeriu apo jo. Se kanë transmitime ka ardhur se njerëzit do të binë atë rrugë. Dhe njerëzit do të krehen me zinxhir dhe do të lidhen dhe të gjuhën në zjarr xhehenemit. Dhe disave do t'i shukët drita përpos ata të cilët e kanë dritën e imanit. Disa do ta kalojnë rrugën me shpejtësi sikur kelem hil basar, duke i çel duke i mbyll syt. Domethënë me shpejtësi. E disa prej tyre me shpejtësi të vetimës. Disa prej tyre me shpejtësi të rrejës të fortë, disa prej tyre duke garuar me kal apo me deve, shpejtësie, disa prej tyre duke vrapu, disa prej tyre duke hec, disa prej tyre duke uzvarit. Dhe disa prej tyre do të binë. E është interesant kjo ndërlidhet me rrugën tonë. Nëse ne hecmi drejt Allahut Azza wa Xal me shpejtësi, më thonë ngutemi në adhurimin e Allahut, ngutemi që ta zëm namazin, ta falim me xhamat, ta falim kohën e vet. Ne, do të thonë, çka ngutemi që t'i bëjmë adhurimet e Allahut Azza wa Xal me mall, ashtu do të na lehtësohet edhe rruga për me shkuën xhenet. Nëse lehtësohet rruga në këtë dunjon që me e kalu shpejt rrugën Allahut, do ta kalosh edhe rrugën Allahut në ahiret. Kurse ai i cili ngec, ai i cili ndalet, i cili bën një vepër ndalet, a stagnohet, nuk hec, ashtu edhe në xhenet nuk mundet me e kalu atë rrugën e urën e siratit. Ta kalon me shpejtësi kurse këtë dunjon ka qenën i ngadalshëm. Nëse njeriu mundohet që të jetë sa më i aft në zbatimin e ibadeteve të Allahut Azza wa Xal, kështu që do të ketë edhe në ahiret, do të zbaton shumë balet, pra të i kalon këtë vëshërsi që të del në udhërën që Allahu Azza wa Xal ja ka bërë obligim, do të thotë besimtarve, pra xhenetin e Allahut subhanahu wa ta'ala. I kanë përmend dietar disa pika për të i kaluar ta pengesat për të arritur pra në xhenetin e Allahut Azza wa Xal dhe për të qëndruar në fenë e Allahut subhanahu wa taala derisa takojmë Allahun Azza wa Xal. Një ndër pengesat më të mëdha të njeriu në sipërfaqen e tokës, bile jo në sipërfaqen e tokës, bile është një pengesë e cila ka qenë pengesë prej në krijimin e njeriu. Dhe ka qenë një luftë shumë e madhe. Dhe sa ajo lufta vazhdon edhe këtë dunjë, edhe derisa t'i jap emanetin Allahut Azza wa Xal, është në frikë që mund kjo seriozisht ta dëmton njeriu i cili don të përqendron në fenë Allahut Azza wa Xal. Kush është ai? Është iblisi, është shejtani. Ku Allahu Azza wa Xal thot inna shejtana lakum aduwan. Shejtani, iblisi është armik i juaj. Fattakhidhuhu aduwan, merrni atë për armik. Shumë njerëz këtë përgjësitën apo, shejtani është armiki jonë, po do të me luftu shejtanin, po shejtani është shumë i keqë, kur të asho shë i banë këtë punë të shejtanit. Në u ka bo shprehi me thonë shemëll, ne, zdut, a, po, valla, shejtani është armiki madhë, po a i ki marë ti mbrojën tane që ti, ti shpallës luft armikit matë madhë, kur lufton një shtetë me një shtetë, e din edhe i pregadit, e ti merë ushtrije në pregadit, a, du më thonë ushtrije në armë të aeroplanat, e këtë për me luftu. Ti e din që e kini armik, edhe vazhdimisht është përbetue, a është përbetun zotin, është përbetue dhe ka qenën shkak që me nxirë njeri unë prej gjenetit, edhe ka qenë shkak që njeri unë me vuajt në këtë dunjo, me ardhë në këtë sprova, ka qenë iblisi.
I ka thonën Allahu Azza wa Jall, o Adem, i liri në xhenet. Nuk i ka thonë caktuar me ki kohën, nuk i ka thonë se dush me punu për me hangur për me pi në xhenet, ka pas me hangur me pi jetë, teshat e xhenetit, natësitë e xhenetit, kënë xhenet. Kur gjo mës të kesh derd. Qa i ka thonë iblisi, pse Allahu Azza wa Jall ka ndalu për kësaj pemës, ima në tekune me lekenja o tekune me në lkhalidin, ose ki mu bu me lek, ose ki me jetu për gjithmonë. Allahu Azza wa Jall nuk i tha që kohën e ki caktuar me 50 vjet, 100 vjet, 200 vjet, 300 vjet. Përse herë? Po shejtoni e frigoj, i frigon njerëz. Edhe çfarë thot waqasimahuma inni lakuma lamin an-nasin. Ju ka përbetu ka thonën, vallahi unë jam këshillues i juve. Ju këshilloj. Do thon shejtoni munduhet me intriga të ndryshme. Prej momenti kur e krijoi Allahu Azza wa Jalla Ademin alayhiselam dhe i urdhëroi kit me lek të bin sejdë, refuzoi. Çka tha? Qala a asjudu lima khalaqta bi yadik. Ka thon a ti bin sejdë një njeriu që e krijove nga dheu? Domethën se un jam nga zjarri, edhe pse zjarrin nëse i gjun dheun, dheu do të thotë çka e shuk domethën zjarrin. Ka thon a ti bin e krijesë që e krijove nga dheu? Domethën çka krye lartësi dhe armiqësinë e ka shpall momentin që e ka krijuar. Edhe momentin që e ka dallu Allahu Azza wa Jall ju ka përbetu se është armik edhe kam i didhiu njerëzit. Edhe më për atë, pasi që nuk mundi që ta ndal Ademin a.s. që tjetë më i lartë e te i kaloj që ka ndodhe, a tha me që ka që më ukri puna? Jo, mori një premtim të këzotë, e luti zotin bëja izzet i ke pash më dhërin të ndon zotë. Endhirni ila jo më ju bathun, ma fatë zotë. Pendohet, e bona këtë gabim, zda është ta me bo, po, ja, ja. O Zot, apo mep një afat, se se në mujta mu hakmir tash, se se prej atyre që ishte adhurues me melekt, kisha arrit në gradën e melekve, u bosh ka Ademi Alislam, që Allahu Azza wa Jall tha, u khruç fe inne ke rajim, tha dirë se ti e i malkuar. Tha, endhirni ila jo mi u bathun, tha mjep afat, diri kur, një dit, dy dit, tret, ja, deri sa të bot kiameti. Sa është kriju njeriu, Ademi alayhiselam, njeri i parë, deri tek njeri i fundit dhe sa të bëhet kiameti, sa të lind dielli nga perëndimi, ka marrë premtimin që do të jetë armik i hapti njeriu. Për çka? La ugwiyanahum ajmain, do të devijoj kret njerëzit. Bi izzatika, pasha madhrin tone, la ugwiyanahum ajmain illa ibadaka minhum al-mukhlasin, për posa të robët tu që janë sinqert, që janë përqendruar dinin Allahut. Ata, lejsa leje sultanu, pra ta s'ka mundësi. Por mirë, shejtoni mundohet vazhdimisht, dhe të thot qka, me divju njeri nga rruga e vërtet. Qka thot, febima e guajteni, le e kuuden në lehum sirata kel mëstëkim. Për ata që u bona shka këti, o Adem që unë me dalë prej gjenetit, atëherë njerëzit, dhe të thot, krejt që kanë më ardhën, bitë tu, kam i heq nga rruga e drejt. Nga përqendrimin fejnë Allahot. La ugwiyanahum ajmain, kret. Pastaj çka thot? Fa bima aghwaytani, para atë që u bona shkak me dal prej xheneti, la aqudanna lahum siratal mustaqim, kam i ndal, do të thon nga rruga e vërtet. Nga rruga e mustaqim, e drejtë që është rruga e Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall thot: "Fastabzis min sawtik", ti mundoh me zarin tan, wa rajlik, edhe me këtë mundësi çka i kije. Por nuk do të kesh mundësi ti devijosh përpose ata të cilët nuk janë përqendruar në fenë Allah. Ata të cilët janë përqendruar, nuk ke mundësi o iblis edhe ket ushtria jote mund mbledh mi deviju njerëzit, nuk ke mundësi që të devijosh njerëzit nga rruga e vërtetë. Dhe Allahu Azza wa Jall e ka cek në Kur'an detaj ngjarja e parë e Kur'anit që ka filluar dhe e ka cek detajisht se çka ka ndodhur, ka qenë mund kjo lufta e cila ka ndodhur mes Ademit alayhiselam dhe bashkëshortëve të Havës me iblisin përballë. Edhe e ka cik Allahu Azza wa Jall në surët Al-Araf, e ka cik në surët Taha, ka cik në surët të ndryshme, ka tregu se armik shejtani është juve. Inne shejtane lekum aduën, vërtet shejtani është armik juve. Fet të khidhuhu aduë, dhe merën ja të për armik. Mëse merën i për mik. Mëse merën i për mik, se a është armik i juaj, pra i përbetuar. Mirë, po në tregonë, thot Hoxha se vërtet qenë ka një pengese madhe në përqëndrimin e Allahut Azza wa Jall pra shejtani. Mirë, në trego se si është
hikja e këtij problemit. Çish është me te kalu kët barrier? Çish me te kalu kët barrier në shejtanit pasi që shejtani qen ka armik më i hapët dhe kanë fillestari i të keqës. Thot Allahu subhanahu wa taala e para prej saj është el istiadhe. Është që njeriu të kërkon mbrojtje nga Allahu azza wa jalla. Nuk ka më të fuqishëm se Allahu subhanahu wa taala. Kur njeriu kërkon mbrojtje tek Allahu azza wa jall, a ka mundsi ndokush t'i bën dëm atij personit? Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur njeriu del nga shtëpia dhe thot bismillah, tawakkaltu ala Allah, un mbështeta në Allahun. La hawla wala quwata, nuk ka fuqi. La hawla wala quwata illa billah, për pos fuqisë Allah. Thot çka? Thot tanaha anhu shaytan, shaytani largohet prej tij. Thot çysht mirë na me një person. Thot, i cili është mbrojt në Allahun azhvej, ka kërku mbrojtje prej Allahut azhvej, është mbështet në bështetësin më të mirë, edhe hikë shejtanit vjen me leku. Ska mundësi mu marrë me këtë njëri. Për atë thot Allahu azhvej, wa imma jenë zegan në kemi në shejtani në zgun, nëse vjen dhe një cytje prej shejtanit, dhe një ngacmim prej shejtanit. Qka na ka thonë Allahu azhvej? Fes ta idh billah, kërku mbrojtje prej Allahut. Innehu huwa samiul alim, sa i është ndëgjues dhe shikues, shikon. Nëse shejtani mundohet me të gjujt pa drejtësi që i bësh vetës tanë, apo ta gjelozojsh në gjelozi, apo në uretje, apo në përçarje, në çdo send i përdor këtë intrigat shejtani me shtjarë miqësi mesin e njerëzve, me deviju njerëzit, me ushtitësitjet ndryshme, për çka? Festa'idh billah, kërko mbrojtje. Pse? Se Allah është në dëgjues dhe shikues, të ndëgjon ti kur kërkon mbrojtje dhe të sheh. Kur në momentin që ti nuk e shef as iblisin as ushtrin, Allahu azza xal, shef ti e shef atë, të ndëgjon ti, ndëgjon atë dhe nuk ka mbrojtës më të mirë se Allahu subhanahu wa taala. Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, thot Allahu në ajet tjetër, thot thuaj po kërkoj mbrojtje nga ngacmimet e shejtanit. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, dhe po kërkoj mbrojtje o Zot nga ti që ata mos të ngacmojnë, mos të prekin mua. Mirë, shumë njerëz i thojnë mirë në ogjët, po thejnë audhu bilemi në shejtanë në rëgjimë dhe për sëri pëndodhin që ato që ka pëndodhin. Pse? Se e thejnë me majën e gjuhës, nuk e thejnë me zemrët tona. Kur ta thujsh audhu bilemi në shejtanë në rëgjimë duke ditë mbrojtjen, e Allahu të azhu e gjelë, nëse shejtoni bote dhe sa kodrat i lartë, kur të mbështetësht në Allahu në azhu e gjelë, dhe të kërkojsh mbrojtje, e shef se shejtoni qka për njëherë zvoglohë dhe bëhet një kaqore. Për shkak se ti i e mbështete Allahu Akbar, të Allahu më i madh, nuk ka mbrojtës më të madh sepse Allahu Azza wa Jall. Thot Ibn Qayyim al-Jawziyu e përshkruan, thot njeriu kërkon mbrojtje prej Allahut me gjithë zemër. Allahu Azza wa Jall e mbron. Thot sikur shembulli i një fëmijës i cili del me babën e tij duke hec. Dhe momentalisht i del një egërsir. Thot nga friga kërcen të baba e vetë dhe ajë nuk ka qeter që e mbronë, për pes babës vetë. Thot, a thu valë, qërë në bështetje ka kithmija në atë moment? E di se o shumë bindjet ma dhe ko se baba e mbronë. E thot, njeriu do të kete ma te për bindje në Allahun Azza wa Jall se sa një krijes në krijes. Për shak se njeriu mund të ndalë edhe mund më së të ndalë, për Allahu Azza wa Jall nuk ka më të fuqishëm se Allahu subhanahu wa taala, dhe nuk ka mbështetës më të mirë, dhe nuk ka mbrojtës më të mirë se Allahu subhanahu wa taala. Tha një ditë në mezhlisin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, një dy persona i kishin ngrit muhabetet, ngritën zonat, njëri prej tyre i skuqën syt, i ngritën zonat, i frijën damart e qafës. Edhe i thot pejgamberi alayhi salatu wassalam prani një sahabijut, thot wallahi inni a'lamu kalimatan, wallahi unë dini fjalë. Law qalaha, nëse e kishton këtë moment ki njeri, la dhahaba anhu ma yajid, do ti kish te kalu kret ki problemi çka e thot. Thot çka ja rasulullah, thot kishte thon çka a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kishte thon unë kërkoj mbrojtje nga shejtani mallkuar. Pse? Se thot pejgamberi alayhi salatu wassalam inë lëgadab, me të vërtit nervoza, hu e gjemratun min gjemrat i shejtan, është një gatë për gatësëve shejtanit, ju lëkijehe fi kalbë abd, ja gjunë zemrën e njeriut, o ja glihe, pasta e vlan, i rritët gjaki, i frien damart, i skuqën syt, i ngritët zoni, edhe shejtane e ka rrit atë, dhe të thot, qëllimin e vetë.
kur njeriu del kontroll dhe merr shejtani do të thonë çka në sulmin e tij. Thot pejgamberi sa do të i kish te i kalu kret kjo nëse kishton a'udhu billahi minash shejtani rrajim. Po ashtu kur Yusuf alayhi salatu wassalam ishte rob i ndihmoi ajo mbretresha apo ajo gruaja e ministrit ku afru pastaj erdhi koha që t'i bëjë një fitnë një sprovë madhe i msheli dyrt i bëri këtë gjëra që dvere momenti që të bën zina çka boni në atë moment ushtri s'ka, mbretri s'ka, fuqi s'ka, pos s'ka, kur gjo në këtë aspektet dyrt msheli ka këtë antë e bukur me pasuri nuk ka, dhe më thonë s'ka gjo që nuk ka qenë gjonën që a i me ranë në zina. Qa ka qenë fjala e parë që e ka thonë me adha Allah, Allahu më mbrojt. A udhu bilajme në shejtan rajim, Allahu më mbrojt. Dhe Allahu azze ve gjele mbron Jusufin a.s. Më thonë qka nuk bjen zina. Qëla ishte ajo? Ishte mbrojtja Allahu subhanahu wa ta'ala i cilin e ka mbrojt Jusufin a.s. E njeri ju kur të mbrohët, kur kërkon mbrojtje prej Allahu azze ve gjele, dije sa Allahu azze ve gjele e mbron dhe stabilizohet në përqendrim në fejnë Allahu azze ve gjele. E dyta prej tyre është nefsi. Nefsi i njeriut. Më thonë, e konja e njeriut. Nefsi i njeriut ndahet në tre loje, si që kanë thonë djetartë, po ashtu edhe Allahu Azza wa Jalla e ka cekur këta në Kur'an. E para është nefsul lawame. Shpirti, apo vetja i cili, bën mëkat, dhe pastaj, qka? Kthehet. Nefsun e maratun bisu. Vetja e cilë e shti, apo dhe më thonë, nefsi cilë e shtin me bu veprat këqia. Edhe nefsul mutmainne, edhe shpirti dorzuar i Allahut, azhajal. Dhe më thonë, njeriu kalon bi këta tre faze. Nuk ka mundësi të ikë tre fazeve. Ose është e marrë të mbisu, ka momente që e shtin njeriu, dhe më thonë, qka të bën veprat të këqia. Dhe më thonë, nefsi bëhet shkak. I pari shejtoni armik, i diti armik i njeriu apo pengesë për të përqendruar në fenë Allahut është kanja nefsi njeriut. Thot Allahu Azza wa Jall, inna an-nafsa la'ammaratun bisu. Vërtet nefsi e shtin njeriu me bë punë të këqija. Kjo është një lloj nefsi. Lloji tjetër thot Allahu Azza wa Jall, wala uqsimu bin-nafsi lawama. Allahu Azza wa Jall betohet në atë nefs i cili pasi që e ban mëkatin mas një kohë e qka i vjen keq ardhje. Edhe shpirti tjetër i cili është, nefsi tjetër i cili është, ja jetu e nefsul mutmainne o shpirt i cili ishtë i qetë, shpirti i besimtarët. Nëse njeri u është nuk kalon për tre fazave, ose do tjetë, dhe më thonën, do ta urdhron për punë këqia, nëse aj nuk e stabilizon vetin, ose do ta kryin më katin pasaj do të ndrin keq ardhje, ose do tjetë pjative të mirëve të cili është i përqëndrum në fejnë Allahut, të cili është shpirti qetë, të cili shkon si pas pozitës që Allahu Azza wa Jall e ka urdhëruar. Allahu Azza wa Jall thotë në Kur'an, wa nefsin wa masawaha, pasha nefsin dhe atë që ka krijuar njeriu, fa elhamaha fujuraha wa taqwaha, ja ka mësue që ka është e keqa dhe që ka është e mira. Më thonë njeriu e din edhe të keqen edhe të mirën. Kanë thonë çdo njeriu në vetën e vet përmban sherr edhe përmban hajër. Mvarët se ç'i përdor, a e përdor sherrin apo e përdor hajrin. Kanë thonë sikur ajo toka ka tokë e cila nxjerr prej saj ari, metale të çmueshme, nxjerr naftë, nxjerr sena që pastaj përparon prej asaj. Edhe i bën dobi vetë dhe i bën dobi kretëve, shtetit vet edhe tjerëve. Ka tokë e cila nxjerr prej saj vetëm se sherr. Nxjerë zjarë, nxjerë vulkan, nxjerë gjërat të cilët e shkatron vetin dhe i shkatron tjertë për rreth. E mbarët se njeriu a e mban nefsin e vetë, a e mban, dhe të thot, ato konjët e veta, apo e liron, atëherë dhe më thonë e mbulon e keqa, mbarët dhe më thonë se qëllës jep për parësi, a jep të mirës, apo jep të keqës. Nëse njeriu e kaplon e mira, vazhdon në të mirë. Nëse njeriu e mund e keqa, pastaj vazhdon atë keq. Për ato është shumë e rëndësishme që njeriu ta stabilizon veten e tij për shkak se prej pengesën rrugën e udhëzimit është domethënën çka defrimi i nefsit, domethënë lirimi i nefsit tan. Pastaj thot Allahu Azza wa Jalla, "Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwasfisu bihi nafsa."
Subhana. Ne e kemi kriju njeriun dhe e dimi nefsi i ti çka bën vezvese. Ne mendum se vetëm se shejtani bën vezvese. Edhe shejtani bën vezvese, edhe nefsi i njeriut bën vezvese. I bën vezvese për me bo hajra, bo se për me bo keq. Për ata thot njoni prej tabiinve, thot e kum shëru nefsin tem 20 vjet, pas 20 vjet dhe më shdorzu mu, prasta jam knasht një bandet. Zdojke, si kura i thmija, a, e mëson, zdo të shkojë në shkollë, të i thu, mëson, zdojnë, e mëson të shkruje, e mëson atë, e mëson ketë, kur ta merë rrugën, ta mëson shkrimin, ta mëson dhe ta kupton vlerën diturije, se ta kupton se sa mirë është njëri i ditur dhe me mësu, pas ta i s'ko nevoj, vetë shko në shkollë. Vetë i merë peqet, nuk ka nevoj më tirish mbrapa, ti thush bani detyret ose atë, edhe nefsi është kështu. Nëse e edukon nefsin, e kalit nefsin, pastaj nefsi bëhet i mirë. Nëse e lën rebelohet, del domethënë pi kontrolli dhe nuk e di se çka bën, bën sherr vetvetiut. Por njeriu duhet ai që i cili e mbizotron pra vetin e vet. Mirë, ne tham se kjo është ajo pengesa për të përqendrimin Allah. Mirë, cila është ilaçi, shërimi i kësaj? Ilaçi, shërimi i kësaj është pastrimi i shpirtit. E para çka e pastron është ta pastrosh nga shirku. Ta pastrosh me teuhid. Për ata dhe fjala e cila hin në Islam, fjala më e madhe që është kriju qiellit dhe tokë, fjala la ilaha illallah, thot la ilaha. Pastron prej këtë zotrave të tjerë, këtë shirkave, këtë domethënë shejtanit, çdo sen çka adhurohet përpos Allahut azza wajel. La ilaha illallah përpos Allahut azza wajel. E pastron e si lotje, e pastron e kthjell zemrën tënde, shpirtin tënd me teuhid. Pastaj e pastron nefsin tan nga të kotat, bidatët, nga risitë të cilët janë futë në fejnë Allahut. Ta kuptojsh fejnë ashtu si që duhet, si që ka urdhru Allahut dhe si që në ka porosit për nga mberi alisat vësala. Pastaj të largosh për mëkatëve, që ofshin ata të mdoja, që ofshin ata të vogla. Si që ka thonë Abdullah ibn Mesudi, ne në kohën ton i shifshmi mëkatët, një mëkat i vogël, na u duke se kemi hynë ndër një kodër, dhe çdo moment presim me kodrat na bën bikokat e tona të na mbulon. Kurse shohim njerëzit që i bëjnë sot mëkatet, ju duket sikurse një mizë e cila kalon dalet në hundën e tij dhe je falkeve, vetëm po kështu edhe e largon mizën. Kurse ndoshta ka thon la ta ndhur lil maasi kebiriha wa sagira, mos i kshiti dallosh mëkatet mëdha apo të vogla. Fa innal jibala min al hasa, sepse kodrat e mëdha janë ndërtu pi guraleca. Gurzi, bohot shumë e madhe. Edhe nuk ki mundësi pastaj t'i dalish në qash. Thot Allahu Azza wa Jall, qad aflaha men zakaha, ka shpëtua i cili e ka pastru shpirtin e ti. Wa qad khaba men dassaha, dhe është nënçmu a i cili e ka përli shpirtin e vet. E ka njollos me shirk, e ka njollos me bidate, e ka njollos dhe më thonë me mëkate. Dhe më thonë qka, ka shpëtua i që e ka pastru shpirtin, edhe ka humb a i cili e kanë dytë shpirtin e ti. Subhanallah. Allahu Azza wa Jall, pejgamberin alayhi salatu wasallam ja ka zbrit një sure në Kur'an, komplet, për një sahabi cili është Abdullah ibn Mektum. Kur shkon ai sahabiu që bisedon me pejgamberin alayhi salatu wasallam, pejgamberi alayhi salatu wasallam donë që t'ja umëson fenë mushikve kureshitit Paris të Mekes, që nëse pranën ata islamit, do të bëhet shumë mirë për islamin. E kureshe blajbën me këtumin, ata s'kanë dash me nejtë me rap, me nejtë me qora, se o konë qora, o konë i verëbër, më thonë o konë i varëfër, nuk ka qenë i pasur. Allahu Azza wa Jall e përshkruan komplet, dhe më thonë, sikur me qenë, që thonë 3D film, a? E thotë, abese wa te walle. Abese është kur mrolet njeri ju shumë mrolet. A e për shumë, domethënë është mrol kur e ka pa, pse më erdhën bashkë në këtë moment. Abese wa tawalla, është mrol edhe ja ka kthy shpinën. E për shumë këtu Kurani. Abese wa tawalla. An ja'ahu al-a'ma, kur i erdhi ai i verburi. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, e piku e dishet ti jo, Muhammed, ndoshta ai ka ardhur të pastrohet. Ta pastron shpirtin e tij. Allahu Azza wa Jalla e cekin Kurani dhe i thënë te pejgamberi merhaban, mirse erdhe o ti i cili më qortoi pejgamberi alayhi salatu wasalam për këtë. Më këshilloj Allahu Azza wa Jall për këta. Dhe më thonë, qka? Tregon se është shumë e rëndësishme Allah e ka cekën, si ki ka artë ta pastron shpirtin e ti. Për atë, thot pengamberi a.s. thot një dit, para vdekjes, pengamberi a.s. u ngrit, thot Aisha radhiallahu anha, thot e shikova në shtratin tim, thot nuk është të fletë pengamberi a.s.
Kur doshta dal kadere e pashe te kom, po më zonë kom si ishkon në sejsh dhe tuk e fal. E thot, e pashe si ish mbush ftyra me lot, edhe ndëgjova duke thonë lutjen, Allahu me ati nefsi takuahe. O Zot, ma mundso që të mbësh takva i dëvot shumë. O zekihe dhe pastroje. O anë të khajru me zekihe dhe tje aji cili pastrojnë mësë mirë të i shpirtët. Njëri ju maj dëvot shumë, njëri ju maj masë shumë të që i ka friga Allahot, njëri ju maj pasën si përfaqën e tokës, me gjitha ta ka kërku nga Allahu Azogjel që Allahu subhanata tja pastrojnë shpirtin. Kujna? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra të Husejn ibn Ma'bed, thot ishte mushrik, i tha o Husejn, kem ilahën të abut, sa zota për jadhërën ti? Tha seban, tha shtatë zota. Tha sitetun fil ardi, o wahidun fil sema, tha gjosh në toke dhe njën qilë. I tha pejgamesan, kur jenë vështirësi, kur ki probleme të kush këthejhesh, tha këthejnë ata i cilë josh në qilë. Atër tha leni këto tjera se s'ka hajrë piktive. Edhe i tha, o Husejn, nëse ti pendohësh, e pranon islamin ka me timsu dy gjona. Ai, sa kish mësua Allah Azogjel me pranon islamin. Erdi pas një kohë, e pranon islamin tha, ja Rasulullah, ku majt mend ki thonë ka me timsu dy fjallë. Cëllët janë ato dy fjallë? Tha pejgamberi a.s. Allahumme, a inni ala rëshdik, o Zot, ma lehtëso udhëzimin tem. O Zot, ma lehtëso udhëzimin tem, edhe dita, wa udhu bikem min shërri, edhe thuj, o Zot, po kërkoj për ti mbrojtje nga shërri i nefsit të, min shërri i nefsit. O Zot, më udhëzo, do më thonë, më lehtëso udhëzimin për qëndrimin fe, edhe e dyta është, o Zot, më mbroj nga shërri i vetës teme, nga i nefsit tem, se ndoshta dhe njerë nefsiot, bëhet shkak për me devju dhe për me hup rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pengesa e tret me radh, pra është el hëva, kanjet, je për parësi epshit, para përqëndrimit Allahut Azzuvajal. Shumë njerëzi që thëjnë burin, kanja e prish. Osh bura me jahup me bërlëk me ketë. Pse? Se kontrolon dëshirën e vetë. Se me shiku kështu, Allahu Azzuvajal, që shtu e ka kriju njeriu lakmus për çdo sen. Po nëse nuk e stagnon vetin e vetë, nuk e merë në kontrolë, atër vetje vetë e devion. Epshi ti e devion. Allahu Azzuvajal ju drëtue në Kur'an dhe pejgamberve që bëhuni stabil dhe mos i pashoni epshet. Sa i cili e pason epshin e vetë, a i ka deviju. Allahu Azzuvajal i thot, ja Daudu, o Daud. Ja Daudu, inne gjallneke khalifet në fil artë, në të kina boti më këmbës në tokë, khalifet në tokë. Fahkum bejnë në nasi bil hak, ti gjikom mesin e njerëzën me të drejtë. Walat të tebil hawa, mësë e paso epshët. Fe ju dille ka në sebili la sa ato devjojnë nga rrugë Allahot. Devjojnë nga përqëndrimin rrugën e Allahot, Azzuvajal. O Daud, ti t'kina bo khalife, më kamës në tokë, por çka, gjiko me drejt, pse këtu ka artë gjiko me drejt, pas taj mëse gjiko epshin. Për shak se njëri ndë njëre din hakon, po epshja konë ashtu devjojnë. A, dhe më thonë, gjiko me njerëzë, walat të tebil hawa, mëse paso epshin tanë. Jo dili kanë se bilila, sa të devjen nga rruga Allah të zëgjë. Allah të zëgjë e përshkun, e pëshin dë njerë dhe e përshkun aq damshëm, aq i rezikshëm, sa që i kalon derin shirk, me e borë zot. Allah të zëgjë thët, e fera e i temeni teha dhe i lehe hu hawa, e ke par atë i cili e ka marën e pëshin e ti për zot. Në shka i thot, e pëshin thot halal, halal, haram, haram. Qka të thuishti, une masti shkoj. Edhe dhe të thot qka devion, edhe nuk e pason dhe të thot të vërtetën. E qka është dhe të thot ilaci i te i kalimit, apo shërimi, apo te i kalimi i kësaj barjerës, pra njëra prej sajnë është të thot Allahu Azzuvajal, wa men khafe me ka me rabbihi, wa neha nafse anil hawa, fe innel gjennet e hi el ma'ua. Thot Allahu Azzuvajal, kush i frigohet Allahu subhanu ta'ala, dhe endal nefsin e vet nga e keqja, neha nefse anil hawa, fe innel gjennet e hi el ma'ua, vend banimi ti o gjenneti. Në më thonë, vetëm se me stabilizu vetin, me stagnu epshin tanë dhe i dëshirave që është i dhrum Allahu Azzuvajal, ti do të fitoj gjennetin Allah dhe vend banimi jot, është pra gjennetin Allahu subhanu ta'ala. Sepse njeriu në originën e ti i donë gjërat,
Por se njeriu është ai i cili e përmban veten e vet kusht i kënaqur Allahu Azza wa Jall, shkon dhe kusht i hidhuruar Allahu Azza wa Jall largohet për shkak se kënaqësitë kësaj bote janë shumë të shkurta, kurse pastaj pret ajo e përhershmja apo në kënaqësitë të Allahut, në lumejt të Allahut, në pallatat që i ka kriju, apo në zjarrin, xhehenemin që vazhdimisht do thot do të jesh problem jeta jote, se kjo është shumë e shkurtë, atje është jeta e gjatë dhe nuk ka fund. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, shembulli im është sikur se shembulli i njeriu i cili është ndalë me një urrë, edhe ai thot është në mes të urrës, në buzë të urrës, kurse anësh urrave ka disa dyrë edhe ka disa perde. Dhe njeriu don të kalon rreth urrës, e ai njeriu ju thot: "Ej, mos e hap perde, se si ta hapish perden kimë ra mrena. Mos, ec, ej, mos, se kimë deviju, kimë dal prej rrugës." Thot e shembulli, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, un i këshilloj njerëzit mos i pasoni rrugica të tjera, mos i pasoni epshët, se pas ative epsheve ka devime dhe devijojnë nga rruga e vërtet. Devijojnë nga e rruga të cilën e don Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jalla thot udkhulu fi silmi kafa, hini në fejnë Allahut komplet. Mos hini do të thon pjesë, futini komplet, se ai i cili është fut komplet ka shpëtu. Ai i cili o fut pjesë, atëherë mundot që eventualisht të devijojnë nga këta, do të thot pengesat e rrugës të cilët njeriu do ta vazhdon shkurin për drejt të Allahu Azza wa Jall. Kjo tokë, kjo vend është vendi i sprovave. Për Allah, për ata Allahu Azza wa Jall na ka sprovu për t'i dallu njerëzit e mirë, për t'i dallu njerëzit të cilët përqendrojnë dunin Allah dhe ata të cilët i mashtrojnë epshët dhe knatësit e kësaj dunjoje. Dhe ajo që ndihmon njeriu që të stabilizohet në dinin Allah Azza wa Jall është, thot Allahu Subhanahu wa Taala, inna alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, ata që i frigohen Allahut Azza wa Jall në fshehtësir. Para njerëzit ndoshta boti devotshëm, po kur dahet pak shtun veti, nuk ka kufi. Kur të mbyllen perdët, mbyllen sendet, thot nuk u msheh askush. Subhanallah. Thot një djal i cili ka desh një vajzë, edhe janë taku me një vend që s'ka pas askush. Edhe ka fillu ti thot fjalë poezia dashurie. Edhe është afru ti afro që të bën zinamete. Edhe i thot, ti e dëshiron, thot edhe unë e dëshiroj, nuk na shef në këtë vend për pose yjet, s'ka askush. Në moment i thot, e ku është ai krijuesi yjeve, mbikëqyrësi yjeve? Thot tërçitet edhe largohet. Më thonë, Allah Azza wa Jall është ai cili na shikon çdo moment. Nëse këtu vetëm yjet janë, nuk ka asgjë, por Zoti krijuesi i yjeve na mbikëqyr. Në më thonë, bikqyri Allahu Azza wa Jall, se çdo moment Allahu Azza wa Jall është me ti. Si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, deregje e tretë e besimit fort është el ihsan, en ta'bud Allahe ke enne ke tara, ta adhurish Allahun si kurse ti e shef. Fe in lem te kun të rahu, fe inne hu jarak, nëse ti nuk e shef, atër dije se Allahu Azza wa Jall do vend shef. Pra ta, një djetar, i kisë pjegut të uhin studentar një kod gjatë, kështë të në hoqin e kina mësu të uhidin për men që i kina mësu e murakabe, dhe me thonë bikqyrën Allahu, të i kimi mësu sinceritetin, i kimi mësu këtë gjonat, i kimi mësu. Atë marmi dhe një liber të fikut, apo të tefsirit i shka tjetër. E shehu, shka je epë këtë dhe thotë, të amini gjdo kush ka një pul të apret që nuk e shef askush. E në gjdo talebe, gjdo student, njoni e merë në podrume there, tjetrin në tavane, tjetrin në një shupe, tjetrin dukone, këtë therin, vetëm njoni ven me pul gjallë. Ata këtë qeshin të tasë gjetë dhe një vend të apreshti ti me gjallë kjarë, në këtë i kinë mi prej, kemi gjetë dhe një vend që së në shekur kush. I thot, shekhi nuk i pita që e kanë prej, ki që se ka prej, thot, tipse se prej të, thot të hoqë, ku më shefshë, Allah më shifke. Thot, vetëm tje paske kuptu të uhidin, këto tjerë heqë. Se nuk mund është ti më shefsh Allahu Azza wa Jall, ku t'jesh Allahu Azza wa Jall në bikqirë. E kur ta di se ki Allahun Azza wa Jall me veti, atër mundohë që mës ta krish mëkatin, si thotaj, kur i cili është besimtar, nuk frigohet prej kamerave, po frigohet ai i cili mbikëqyr ti dhe kamerat dhe çka kanë ta, është Allahu Subhanahu wa Taala. I cili nuk i hik asnjë, se mundet kamerat mi hik diçka, mundet mundal rrymë, mundet mu bot, çka s'mos, ama Allahu Azza wa Jall nuk i hik se Allahu Subhanahu wa Taala e shikon çdo moment, çdo vend, siç ka ardhur në hadith, e shikon terin e natë, mushkën e natës, mizën e zezë, mbirën e saj, hapat e saj, plurit, çka i çohet nga ajo.
Nuk i hik asnisen, hu alimu bidhati sudur, a i bile edhidhën zemrët e tonë dhe damari kur re, pra ta pengamberi alisrat vësallam i tha, nahna akrabu i lejke min habil warit, o Muhammed, ne imi qaq afer me ti, sa që a i damari në qaf. Shumë njerët kanë mendu se është damari i frimarjes. Është një hoxhë i madh i cili ka shkuit në shkencë, edhe me islam, ka thonë nuk është qëllimi të damari i frimarjes. Po është një damar i holë i cili e lidh mendjen me gjuhën të folurit. Më thonë, kur donë që të flet gjuha, jep informata shkon për me folë. Thotë Allah Zuxhel, e këput në ata, nuk mund me të mëni informatat me dalë për gojës tonë e qëka dushti. Por ajo çka i shpallet prej Allahut subhanahu wa taala. Me tregu se Allahu azza wa jalla është shumë afër dhe nuk ke mundësi ti ikish mbi kyçyrës Allahut subhanahu wa taala. E ai i cili e ka Allahun azza wa jalla mbi kyçyrë, di se ki do të shpëton, do të jetë prej atyre që Allahu azza wa jalla e ka ndihmu. Dhe pastaj ai i cili mundohet ta pason hakun Allahu azza wa jalla thotë: "Walladhina jahadu fina", ata të cilët mundohen për të piqen që na adhurojnë neve. "Lanahdiyannahum subulana", ne kemi më udhëzuar ata në rrugën e drejtë. Se ka njerë njeri është i dopt, por kur e shet që Allahu Azogjel mundohet, ja lehtëson. Si kur njeri ju, i cili ka dithmi, njoni është i zoti, edhe tjetri është pak ma mundohet, por nuk është sikur ki tjetri. Kujna baba jep dorën, ati që jo thot këti se ki isos vetë punë. Më thënë edhe Allahu Azogjel është ma i me shishën saj baba. Kur e shet njeri ju që mundohet, Allahu Azogjel e përçëndron në fejnë Allah. Por aji që zdonë, a i zdonë për vetin e ti dhe nuk i ban padrecësi Allahu subhanahu wa ta'ala. Pre pengesave e katërt me radh është shpresa. Shumë njerëzi kur ti thuish, ej, hadi ben nisja falu, inshallah. Inshallah kam janë nisë qitrë njafë. Hadi be, kur do të vish në gjami, a, e kam dërmen, që më ka ndollë do pun, tasosin i baushtel, a, tasosin në ndërtimtari, ti bëjt do pun, kam ardhë në gjami. Menerë kam ardhë në gjami. Tjetëri thot, hajde be, kur dja nisi shkuranit me mësu, vallaj, sot, nesër, që, bilem edhe qëket tasose dhe mati veç në gjami, më ki, unë zdalë më për gjami, kur të shush ka hup ketë. Pse? Da bëj, inshallah, e, ka ko, shejtani, ja mush menën, po ka dalë me ti ki ko, tja lojrije, ho, ti mush me mësu kuranin për men, që munësh me bojë, munësh, e kime prezentu li për, në për ligjerata, kime bo muslimani mi, kime bo kitë, kur ta shosh kur gjozban, se tu i dhonë shpesa vetit, po, ka me bo, a kur ta shosh a jasni sen zban, presa për i vajzat dhe dëmlona sot, a, dëmlona dhe pak, a, kur të martona, vejnë se në kumë gjithë qëtash, adi familje që është janë të shplute, edhe unë s'po mu i mu mblu, se unë kisha dash, ama kata kur të mplak, në kur të mplak është më shirë kur kush, vish kësë ketë edhe, s'ka nevoj dhe mu mblu, bilim shëriati Allah të thot me leju me hek shamin, atër. S'ka nevoj me mnu më shamin, se shirë kur kush. E qka mën, sof, a, kako, edhe kjo është një armë e madhe e shejtanit i cila, ja gjun njeriu të jep afat, e, ja rit menën se ty ka, ki koko, kur ta shofsh a njeriu asë një herë nuk pëndohet. A dhe bëshkon haq, a, që këtë vjetë i bledi parët, se e kumblin një kere, e kumblin një shpi, ka me bo, ka dhe që këtë e kam pa esos, kur ta shofsh një shkojnë vjetët, edhe vdes, ose duku shtot, hoq, i ribe jam, me shkun haqënë. Po mirë atër i rime si ka në musu falë, asë mësa qënë si i rije, sa vetë i kje 30 vjetë, 25, 23, 24, jam i rije, apëton. Po pse se kur të shkojnë haqë, ama kur të shkojnë haqë, mësë se në bëjë gjuna, e pse ti nëse zbanë para haqët, Allah e s'ti njefë, vëshë mas haqët, po oj në gratë, ki mu dënu për gjuna, që ka i banë edhe ki mu dënu për atë shtyllën që ka ta ka urdrua Allah haqën, se nësi kur ta krysh ti shtyllën e haqët, nuk ki mu dënu pastaj. Për haqë bile nuk dënuosh. Dhe më thonë, qdo më katë e kanë veti. Edhe çdo shpërblim, do të thonë vetë edhe çdo lënje e një obligimit atë dënohesh, do të thotë vetë. Thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, ni'matani maghbun kathiru minan nas. Jan dy nimete, dy mirësi të mëdha që shumë njerëz i ignorojnë, nuk i dinë. As-sihatu wal farak. Shëndeti dhe koha e lirë. Është njeriu ka kohë të lirë, i thon hajde be, valla devi sot, devi nesër. Ta mam kur donë të vartë, zihet, i del një punë, ja që të shqitoni një punë, a që? Edhe thotë, valla jam i zantë sot, i zantë nesër, që thmijën e kam atje, këtu e këtë e kam të smunë, këtu e kam kështu, këtu e kam atje, du të me shku atje, du të me shku këtu, është zonë, se kur ka qeni lirë, nuk ka mujtë me adhuru Allahun. E tash jo është liru puna, jo është liru koha, ma është zona i me punë të veta. Edhe për ata nuk ka mundësi, ai njeri asnjëherë ta adhuron Allahun azza wa jall se i ka dhënë vetes se kështu kështu hajde bëu edhe asnjëherë nuk stabilizohet, nuk përqendron në fe.
Tjetra, e siha, kur është i ri i shëndosh. Ej, tash be i shëndosh i ri shkon haç, a, qitërën vjet i smuhët. Valla kesh i smuhët se kesh të shkuhe. Ose e ban copa copa. Pse se kur je i shëndosh nuk e ban, do të ta bëjsh në mas një kohë, pas ta je i smuhët, nuk mundesh me e bo. Tash agjeron, thot, abe, ka dalë matanena, matanena smuhët, i hip sheqerje, kuj diçka e shtypje, kuj diçka e smuhët ma agjeru, thot, valla i smuhi ma agjeru, sa disa kam qef ma agjeru, ama s'po muj, s'po smuhëm. Ama aji i cili ka agjeru, kur ka qeni lirë, Allahu kam ja mundësu, kam ja shkujtë se vapët, edhe kur është i smurë, pse se aji vazhdimisht ka adhuru, nësaj ka falë namaznate, nësaj ka agjeru tanetet edhe smuhët, edhe nuk falë namaznate, edhe nuk agjeron, i shkruhet si me falë namaznate dhe si me agjeru. Sa jo që e ka ndalë që dhe ka qenë se s'ka mujtë. Se sikur të shnoshe dhe e vazhdojnë prapë. Kuro aje i shnoshi, pse nuk i shkruur me si smunë, se edhe kur ka konë i shnosh, aje s'ka adhuruhe. Pa edhe mu shnosh prapë aje nuk vazhdojnë. Do më thonë qka? Një ameteni janë dy dhuntit më dhe të Allahut, është esihatu shëndeti, wal ferak dhe kohë e lirë, mundoh të adhurish Allah në azogjel, kur ki shëndet, pasi që Allah të ka dhonë shëndet, ki mundësi të adhurish Allah në azogjel, që thot njoni, është njoni cili është provu me ndeshje dhe është në kolic, thot kisha dosh një send, tre gjona, tre dëshire kam njonën, prej dëshireve është qona të fali namazin në kam. Qona të shkojnë në gjami, sikur i shoket njerëzit. Më thonë të marrë shpërblime, pse s'munët më uqu, falët tanë jetën e vetë ma, a është i ri. Ama kur ka qenë para se me u falë, para se me bondeshën, së është falë. Ska shku në gjami. E dhe thotë qka, shfridzoj rastin kur je i shëndosh, kur munësh me shku në gjami, munësh me agjeru, munësh me shku në haqë, munësh me i bo obligimet. Se kur s'mund është pastaj, do të kishë dëshirë, po nuk ki mundësi, më thonë shfridzoj e sa e ki kohën e lirë, edhe sa e ki shëndetin, pra mundohu që ti praktikojsh këta gjërat të cilët do të bëjnë dobitin dunjën dhe ahiret. Sepse, kur të vere momenti i vdekjes, nuk ki mundësi mu atëherë të bëjsh. A, valla du të bëj. Allahu Azza wa Jalla thot, i dhe gjë e gjëluhum la yastakhiru në sa'atën u la yastaqdimun. Kur të vere vdekja, nuk ka mundësi asë një qatë së me ngut, asë me vënua. Do bëj, kush të garanton ti që qitër vetë ki mu konë gjallë, ki me shku në haqë, me lekul mauti ta merë shpirtin. Jo shtash, jo mas t'i vedet, kur që është e shpia? Sa pjative kanë ra me fletjen qënë saba, i vdekur. Sa pjative kanë dalë me bodi, qka kur të shush kur kunës janë? Qka të regon kjo? Kjo të regon se shfridzoj kohën se vjen me lekul mauti pa e pritë. Pra ta, pejgamberi a.s. na tha, se ju deri e pendimit është qelë, deri sa të vere shpirtin gargara, atëherë edhe nëse e shemo të vdek, du të bëj diçka mos ka, edhe kur të lindje ndili nga perëndimi. Atër s'ka mo. Madhe, lajem fa imanuhe, nuk i bando bi imani. Pra dhe thot, jo me jeti badu e jeti rabbi, kur të vinë disa ajetet të Allahut, në më thonë, si kur lindje ndili nga perëndimi, lajem fa u imanuhe, nuk i bando bi imati imani. Melen të kun e menet min kabel, nëse të s'ka besuaj para sajna. A u kese betë fi imani e kajre, apo ka bo diçka një monet, i ka bo veprat mira që i kanë bo dobi, mësi ka. A më kurtë vere, ja ma, as imani jot, as veprat e mira ma, nuk ka mundësi me të bo as një sent, dhe thot dobi për poste nëse ki qenë, a i cili ki bërë veprat e mira. E pesta me radhë është el iltifet. Qka është iltifet? Njeri ju i cili nuk është stabil. Ashtë dimi shkëshirë, anë është njatë, këshirë që ka boni që ki? Çka buni aj? Ah, çfarë shpije kanë drejtë çike. Kish këtu a, lakmon natona, anketona, natona, anketona, kur ta shosh ka dalbe pse më s'më bëu adhunë filone e ka marr shpinë me kredi, pse më s'më marr adhunë më bëu adhaj me shtëpi sikur ke. Ai kur ta shosh devion nga rruga Allah. Shikon gjithashmë. Thot subhanallahu dietar tregojnë për atë i cili është shumë i shpejt dreni, a? Dreni do të thonë i shpejt. E thot s'ka mundsi asnjëherë, do të thonë zagari më e kap, so shumë më i shpejt, kërcimin e ka shumë të madh. Edhe asnjëherë nuk mund të tamrin. A më thotë, subhanallah, e zen edhe e hanë, qësi, thotë saj kur nga anë shpetë, pas taj këshirë anë është kosh, a më kam rria se më kam rritë, tu më këshirë habitet, kër e shetë dhamë, kër e shetë ata, e shlinë kompë të ata, janë isë rap edhe e zen. Më thotë, janë isë me këshirë në djadë ose në majtë, a më zu, edhe për një me të zen, kur të ashofsh, e zunë. A thotë, sikur se nga e vesh drejtë, ku e ka që një me hikë, s'ka shansë, edhe mas një kohë edhe lodhët, a isë lodhët, a isë shumë i shpetë. Edhe pse është më i shpejtësit, shikon djathën e majtë, mos shikon djathtës majtës. Shko drejt rrugës Allahut Azza wa Jalla, mos i këshir tjerë, ka bo filonis, ka bo fisteki, çdo kush ka mu përgjigj para Allahut Azza wa Jalla.
e duke shikuar në majtës djathtash devion nga rruga e Allahut subhanahu wa taala. Për ata banu stabil ndinin Allahut azza wa jall. Allahu subhanahu wa taala i tha Yahya alayhis salam, ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa, o Yahya merre këtë libër me seriozitet. I vogël fëmi Yahya, do të thonë Yahya ka qenë fëmi kur Allahu azza wa jall ka zgjedh pejgamberin ka thonë o Yahya merre këtë libër me seriozitet, nuk është lojë, kjo është seriozitet. Domethën banu serioz dinin Allahut, mos u ban labil. Mesë merr si ja bën disa hin në Islam me papuça, kupton? A din? Pak diçka ja shkon duke shkom, diçka i hik papuçet edhe hik pe Islami. Apo ka njerëz lidh me çizme, sikur ato ushtarta, ki po. Derisa i kalbën komp, i ka çizmet me krek, i del ndoshta koma e si del çizme pe veni. Domethën kanë hin Islam fort çish duhet. Jo, domethën me tlet. Për ata thot Allahu subhanahu wa taala, "Walladhina yumassikuna bil kitab", ata që kapën për librin e Allahut. I ka lavdru Allah, kush janë ata? Ata që janë devotshëm, që kapën për librin e Allahut fort, që janë stabil, ata s'ni devion askush, s'ni hek askush nga rruga e Allahut. Ku me di sa mu mundu? Pse është i përqendruar thell në dinin e Allahut subhanahu wa taala. Për me i tregu Allahu subhanahu wa taala stabilitetin, thot pejgamberi alayhis salam në luftën e Khayberit, shkon një komandant nuk mund me çliru, shkon një komandant tjetër nuk mundet me çliru, shkon një komandant tjetër nuk mundet me çliru, thot pejgamberi alayhis salam, la tiyanna rayat gadan, kam ja dhon nesër një flamur. Rajulun ibur ka thon, yuhibbu Allahu wa rasula, e don Allahu dhe pejgamberi, wa yuhibbu Allahu rasula, edhe Allahu dhe pejgamberi e don atë burr. Thot Omeri radiallahu anhu, çdo herë që ka qenë mi u dhonë dhe një post, komandant, apo udhëheqës, nuk kum pas dëshirë, asë njerës kum lakmu. Ama kur tha është një burë, lakmova, që e donë Allah dhe pengamberin e vërdeton, po e donë edhe Allah dhe pengamberin, asë më thot, e ngrisha kokën, thot, adit të mshohe se une jam. Dhe më thonë, tha pengamberi alai salatu e selam, tha, ejne Ali ibn Ebi Talib, ku është Aliu radiallahu anhu? Tha nja Rasulullah, ishtekil ajnin, ka problem me sytë. Më thon, ka pas një problem me syt. Ka thon bjerën e këtu. Vjen pejgamberi alayhis salatu wassalam me fërkimin e tij të syve, do të thon nga mucizat, nga mrekullitë e pejgamberit alayhis salatu wassalam, shikon. Pastaj i thot jep flamurin, i thot Aliut radhiyallahu anhu, imdi, hec përpara, wala taltafit, mos kthe kokën mbrapa. Ta kum dhon një punë, shko shliroje. Se kanë 3-4 veta kanë kthisën e kanë shliruë. Thot hes përpara, mos i ngot tir çka thënë. Çka të vendosësh ti çata ban edhe mbështeton Allahun edhe hes përpara dhe mos kthe mbrapa. Thot heci dhe shliroj. Pse? Kur nuk e këshir mbrapa tan ujku. Mos shiko, hes përpara, bënu i qëndrushëm ashtu siç ka urdhëru Allahu subhanahu wa taala. E gjashta dhe fundit prej pengesave është shoqëria e keqe. Sa e sa kanë rrë viktim njerëzit ndaj shoqërisë të keqe. Duke mendu të kapët për dinin Allahut subhanahu wa taala, sa nis abeleneve. Edhe ti e bosi kur ato të prapambetër lën xhami me neta. Po këshillë bekua ku ka arritën, këshillë njerë kanë mbrin hanë, kanë mbrin satelitë sen, kur ta shohësh kur kush ka mbrin. Se ta i shqiptari hiç pa i bën hanë, është astronom. Faqish ta shqiptar hanë, e di? Më thon shqiptar hanë, edhe shqiptar hanë ka i bën hanë. A di, o, shqiptar hanë, kur të shush, kur kënë s'ka mri? Ka mri, po ne saj që unë në gjami, po falë, në ashtë s'ku mri kur gjo, po ti që s've në gjami, ku ke mri, a ke vendet ti në nasë atja, u ktheje pi nasës që më kalzon? Kur të shush, e gjithë në sokak, në durët në gjepa, njërës ka njip në hanë, ti ku ke hip në sokak, në konti njerëri, i run rukë ti run, kur gjo s'ki bohe? Barëm, ai që shkon në xhami shpreson tek Allah azza wa xal diçka, por ti çka shpreson? Kur gjo shpreson? Asnjë sens shpreson për Allah azza wa xal. I hup në dunjë dhe i hup në ahiret. Sebehlele, ka thonë, qka sebehlele? Ka thonë, la fi umurit dunja, wa la fi umurit akhira. As për punë të dunjos, as për punë të akhireti, për kur gjosësht. Hiq, për kur gjosësht. A thotë që mendonë që ku me ditë se sa kam rinjë gratja, kupton. E qka do të kete? Problemi ati që i ka shoqru shok të këqi, Allah të ka thonë men. Thotë, kur ka me dalë ditën e kiametit para Allah të azuajgjel, thotë, jau me ja udhë dhë valim a ja ledej. Kam i hangër durt. Kur ti morë vesh se çka kum rrshit, me çfarë çështje kum shku, çka kum boi mirë un, se xhehenemin thot kur ti vit Allahu xhe çka ki bon rob, ti dhash të mirat e çka ki bon.
O, s'ka që ka t'i jape, thot nis me qajt, thot diri sa loti rridhin, loti sosën, gjak i dalin nga syt, i ha dur të veta. Ja u me ja u të budhvali mu alajdej, ja kulu ja lejteni, thot o, mirë për mua. Ja lejteni, lem e tëkhid fulanën khalile, a, si ku më stak shamor shok filonin. Lekat e dalleni ani dhikri, aj, u bo shkak me devjun e rrugës Allahot. Lekat e dalleni ani dhikri. Wa kane shejtanu li rabbihi, kefura, dhe ishte shejtoni i muhuesi i madh i Zotit, që edhe ai u bo bashkë me ato shokët e këqij, si thënë, ka shejtona prej njerëzve prej xhinëve. Edhe shejtonat prej njerëzve, prej shoqërisë janë më të këqij se shejtonat prej xhinëve. Pse? Se njeri kur kërkon që ta mbrojtë nga Allahu Azza wa Jall, Allahu e merr përsi për ta mbron. Kurse njeri e sheh përpara shejtan, e merr për dorë çon diskoteke, çok nzina, sen hall të thuja u bila me shejtanat xhinë, e sheh përpara dhe kur gjon. Për ata thëtë Allah e zëgjën surë të nas, minel gjinët ju anë nas, pre shejton janë pre gjinëve dhe pre njerëzve. Se ka shejtona pre njerëzve dhe cilët janë matë qesë, dhe mas ajo shoqëri e keqe që e devion njerën nga rruga Allahun, subhanu talë. Dhe kjo është shumë e rezikshme për përqendrimin e ti në fejnë e Allahut Azza wa Jall. Sa e sa njerëzi, ndoshta është familjes të mirë, ndoshta janë familje ullëzume, ndoshta babën e ka të ullëzum, nonën e ka të ullëzum, pa i devion keqe. Pse? Se e ka marrë shoqërinë e keqe. E shoqëria e keqe të bën që në fund që të devijosh, që të dash prej rrugës Allahut subhanahu wa taala. Për atë, si tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, al mar'u ala dini khalili. Njeriu është në fenë e shokit të tij. Falyandhur man tukhalilu shiko se kan po e merr për shok. Pse se devion? Për atë tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, shembulli i shoqërisë të mirë, edhe shoqërisë të keqe ose sikur shembulli atij i cili shet parfume. Kur shkojnë në një vend që ka parfume, në për vendet mdoja qendra që ka parfume, vetë sa t'hisht e dera mushush me erë të mirë. Kna, që shtu vështë ta bëj dal pikës e dera në tonë, vështë ta një që këtë erë. Po qka më interesant, thot nëse për ati nuk ka dam për shoqijës të mirë, ose dhe ta blen një parfim, pëlqen një parfim e blen edhe kna që shme erë të mirë edhe kna që njerëzë për ta afrohën të këti, ose spa ku thot çka kam e tli me parfim, kam e thonë provoje çket parfim, e ki po pa parësh, provoje parfimin. Ose thot çka spa ti ku gjo kam jarë dhe ramir tonet me parfimin. Kurse shoqëria e keq ose shembulli i fërkatarit. Kur çkojsh, thot ai ti djeg rrogët, se ka xixat, një xix, ta kur ta shosh rrogët ti djegi, thosh me xujt ata, u ka bë birë ajo. Nëse ti djeg rrogët prej timit, prej avullit, kam e tardh era e keqe. Spakte kur kemi dal, kemi dal me erë të keqe. Do më thonë, nuk ka kur një qëfar dobi prej shoqërisë të keqe, për ata të kemi frikë se shoqëria e keqe në qonë deri në devijimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Në devijon nga përqendrimin në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. E cëla është ilaci i kësaj? Ilaci i kësaj është me ndru shoqërinë. Dukush me ndonë se Allahut zhëllë ka kriju më ku me qëto shokë edhe më do të me vdekë, zban mi ndru më shokë. Ja, qëto shokë i kam. Po ndroj, ti e është në zgjedhjen tënde. Nëse e shet që ato devijojnë, ndroj shoqërinë tënde. Hapi i parë ndaj pendimit është ndrimi i shoqërisë. Kur ta ndryshoj shoqënin, ke më pas dobi në dunjë dhe në ahiret. Subhanallah. Allahu Azza wa Jalla thotë ato xhehenemlit kur kanë me hin xhehenem, thotë ma lahum min shafiin wala walin hamim, thotë ata nuk kanë as ndërmjetësues, as dëni shok të mirë. A? Nuk kanë ndërmjetësues, as dëni shok të mirë. Kam thonë prej selefit, shpeshtojni, shtojni njerëzit e mirë, njerëzit e devotshëm, se do të vjere koha, kanë me të ngjit në ahiret. E shoqëta Allah zhë, el e khillau jo me idhin ba'dum, li badin adu, atë ditë vlazi që kanë doshë në të njo për interesa, për probleme, qëtu, për harame sen, kanë mu konë armisht e njëni tjetrit. Për posa ato vlazi të zitë kanë qenë devotshëm, a ato ja. Ato, kanë me qenë në njën arshët Allah, kam i sprovu Allah, kam i avon njënit, për të ditë kanë nevoj për një sevap. Ka me thonë, o Zot, ne i na dashkën dunjo, i na këshilu, që une po sakrifikoj për jap një sevap. Ska thonë që as baba, as nan, as filoni, shoku i sinqert, ka me adhon një sevap për me i në gjenet. Edhe Allah a zëgjë, thot, i pit me lekte dhe pse dimambi, thot, qka boni filoni, thot, filoni, për jap sevap për filonit. Thot, a qa që më shirëshëm është aj, thot, unë jam maj më shirëshëm sa ta di, meri të ti të fujti në gjenet. I ndorë për dorë në gjenet. Pse se janë limu për të mu, për të mirë. Wa ta'awanu ala al-birri wa taqwa, mundoni në bëmirësi dhe në dëvëshmëri. Wa la ta'awanu ala al-ithmi wa al-udwan, dhe mosu ndihmoni në të keqë dhe në amoralitet. Pra shoqëria e mirë është një prej stabilitetit që njeriu të përqendron në fenë e Allahut subhanahu wa ta'ala.
Edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka thonë se nuk është njeriu që të shpëton që të jetë i përqendruar dinën e Allahut që mos shoqërohet, të izolohet te shtëpia e tij. A valla kum shpëtu pi çës një skeçi. Jo. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, "El mu'min alladhi yukhalitu an-nas", një njeri, një besimtar i cili përzihet me njerëzi. Është më edhe bën sabër me ta, është më i mirë sa i cili izolohet edhe rrin veçvet. Pse? خير الناس انفعهم للناس ما يميري بر نيرز اش اي تيلي بان مس شوم تي دوبي نيرزو ما هون شكا ن كشيلوي بان نصيحات شي الله عز وجل تا تشبربلين دنيا دا تشبربلين اخره دا بانو شكاك بر تي كري اتا ن دينين اي الله سبحانه وتعالى برات الله عز وجل تا بيغامبير تا ليسات وسلم كشيلوي فا واصبر نفسك تي او محمد بان صبر واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداه والعشي يريدون وجهه Ban sabër me ata sahabët që kajnë, falin, tanë natën dhe qajnë, janë njërës sinqertë. Mëse këthe shpinën, mëse këthe ftyrën dhe ative, o le të duajne, këtë uridu zinët e lëhajetit dunja, mëse këthe tata mëshikë që e dojnë dënjoni, i dojnë knasistë e këtoj dënjojës. O të të e gëfëllë në kalbëhan dhikrine, o të të bëhe hewa. Ja këna mbyllë ative zemrat, edhe ata e kanë pasu epshin e tyre. Domthonë mos i shiko ata, shikoj shoshnin mbi, nëse e shet në shok, ndoshta nuk ka pasuri, ndoshta nuk ka se po di nëse thirrai për xhami. Nëse thirrai që të afrohesh tek Allahu Azza wa Jall, nëse thirrai që të afrohen tek shpërblimi i Allahut Subhanuhu Teala, edhe të afrohen tek Allahu Azza, kjo është më i mirë se një shok i cili ka parë, ka pasuri që devion nga dini i Allahut Azza wa Jall. Se në ditë kimi rapi ishmani kimi thon, "Ah, pse un se mora filonin për shok, po e mora filonin për shok. Tash nuk kam të ndihmoj askush." Elusim Allahun subhanahu wa taala, që Allahu azza wa jalla na përqendron fejen ton, që t'ju hikmi këtyre provave të cilët i cekëm, këta provat që i kanë cek dietar, ndoshta ka edhe prova tjera, po më kryesorët, provat të cilët njeriu nëse mundot i të i kalon këta barrierat, edhe të përqendrohet do të jetë do të thotë shkaktar për ta përqendruar në fejen e Allahut subhanahu wa taala dhe të dal façebardh para Allahun azza wa jalla, që thotë yawma la yanfa'u malun wala banun, nuk i ban dobia dit as pasuria e as evladi illa men atallaha biqalbin salim, përposa që vjen me zemër të pastër, me iman të mbushur, duke besu Allah dhe duke përqendruar në fejnë Allahut subhanu wa ta'la. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.